Dokumenti i politikave për sigurinë dhe shëndetin në punë dhe plani veprimi 2024-2030 është publikuar në konsultime publike. Referuar relacionit objektivi kryesor i këtij dokumenti politik, është drejtori vendin drejt nxitjes së respektit dhe arritjes progresive për 1000 dispune të sigur dhe të shëndetshëm. Gjithashtu synon të përmirësoj produktivitetin dhe forcimin e ekonomisë kombëtare, por cilat janë shtylla themelore të këtij dokumenti. Shtylla e parë fokusohet në përshtatjen e institucioneve dhe politikave të sigurisë dhe shëndetit në punë me sfidat aktuale dhe ato të ardhshme. Më pas ndiqet nga shtylla e dytë e cila ka përqendrimin në forcimin e qeverisë dhe menaxhimit të institucioneve të sigurisë dhe shëndetit në punë për kushtet pune të denja. Ndërkohë shtylla e tretë ka fokus kthimin në prioritet dhe rritjen e ndërgjegjësimit për sigurinë dhe shëndetin në punë, për të garantuar kështu kushte të denja pune, por cilat janë rezultatet e pritshme nga ky dokument. Si fillim ajo që pritet është rritja e kapaciteteve të institucioneve përgjegjëse për sigurinë dhe shëndetin në punë, ndërsa priten korniza normative të përmirësuara për sigurinë dhe shëndetin në punë, gjithashtu dhe krijimin e sistemeve të monitorimit për pasojat në vendin e punës e të tjerë. Por në rezultatet e pritshme është dhe rritja e ndërgjegjësimit timit të drejtave dhe parimeve të sigurisë dhe shëndetit në punë, ulja e shkallës së aksidenteve dhe sëmundjeve profesionale. Ndërsa në rezultatet e afatgjata të pritshme është krijimi i mjediseve të sigurta dhe të shëndetshme të punës, si dhe rënja e konsiderueshme e vdekjeve dhe lëndimeve të lidhura me punën.